Ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas tha sot në Prishtinë se idetë që janë shprehur kohëve të fundit që çështjet sociale dhe politikën në Ballkan mund të zgjidhen me vizatim të vijave në harta janë jo vetëm jo realiste, por edhe teje të rrezikshme. Shefi diplomacisë gjermane bëri këto komente gjatë vizitës së tij në Kosovë, prej nga do të shkojë më pas në Serbi në një përpjekje për të nxitur palët që të rifillojnë procesin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre. Ai hodhi poshtë idetë për prekjen e kufive si zgjidhje për çështjet e hapura në Ballkanin Perëndimor. Konsiderojnë të rrezikshme dhe diskutimet që bëhen rreth këtyre, prandaj jam i lumtur që përpjekja e fundit në këtë drejtim, pavarësisht se nga kush u hap, shpejt të mbyllet në sirtar dhe shpresojmë që të jetë një dosje së kaluarës, tha zoti Maas. Debatet rreth kufive u ringritën pas shkrimeve në mediat kroate bosnjake për një dokument jo formal me, siç thuhet, propozimin për ndryshimin e kufive në Ballkan. Sipas tyre, një dokument i tillë i hartuar nga kryeministri i Slovenisë Janez Janša, në të propozohet ripërcaktimi i kufive në Ballkanin Perëndimor si zgjidhje për problemet e hapura në rajon. Unë nuk e di nëse ka përpjekje të tilla, fakti që gjithë kohën është folur për një non-paper, besoj që kjo është edhe shpreha e duhur dhe duhet të mbetet një non-paper. Dhe konstatimi të cilën e përfshin dhe edhe ndryshimin e kufive janë çështje të cilat qeveria gjermane i refuzon në mënyrë të theksuar, sepse një zgjidhje e tillë nuk do të çonte në atë që konfliktet të zgjidhen, por të ashpërsohen. Prandaj ne refuzojmë dhe gjatë gjithë debatit të fundit në Bashkimin Evropian është prehur një mendim shumë i qartë se brenda Bashkimit Evropian askush nuk do të paramendonte që kjo mund të bëhet realitet, tha zoti Maas. Përgjigja që kemi marrë nga autoritetet slovene është që një lajm i tillë nuk është i vërtetë. Megjithatë, ne e kemi ritheksuar në atë moment dhe do ta ritheksoj sërish që të tilla janë të rrezikshme jo vetëm për Republikën e Kosovës, janë të rrezikshme për gjithë rajonin, por edhe për tej rajonit. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani tha se bisedimi me Serbinë ka nevojë për një rifreskim dhe se Kosova do të shtrojë në tryez çështet që janë në interes të qytetarëve të saj. Për ne ky proces i dialogut ka nevojë për një reset, pra nuk është thjesht një vazhdimsi dhe të gjitha institucionet tona vëmendshëm do të shqyrtojnë se cilën marrëveshje të arritur, se cilin dokument të shqyrtuar deri më tani dhe do të zhvillojmë një dialog të bazuar në parime të qarta, ku Republika e Kosovës në asnjë mënyrë nuk do të pranoj që të hyjë në aventura të rrezikshme që kanë të bëjnë qoftë me ndryshim kufish, logjik kjo që i takon shekullit të kaluar. Ministri i jashtëm gjerman tha se marrëdhënien ndërmjet Kosovës dhe Serbisë vazhdojnë të mbetën pengesë për zhvillimin e rajonit. Und insofern habe ich heute noch einmal unsere uneingeschränkte Unterstützung. Lidhur me këtë, unë sot kam theksuar edhe një herë mbështetjen tonë të pakursyer për bisedime për normalizim të marrëdhënieve ndërmes të Kosovës dhe Serbisë, të lehtësuar nga Bashkimi Evropian, dhe kam dëgjuar edhe tema të cilat janë të rëndësishme për njerëzit në Kosovë, dhe këto do t'i marr me vete dhe do t'ja përcjell përfaqësuesit të Bashkimit Evropian, zotit Llajçak, dhe do të flas në mënyrë intensive lidhur me këtë. Ai ka mbështetjen tonë për punën e tij sepse mendoj që Bashkimi Evropian mund të jap një kontribut që këtë çështje të zgjidhen, tha zoti Maas. Procesi i bisedimeve që shënoi një rifillim në korrekt të vitit të kaluar u pezullua sërish për shkak të zgjidhjeve në Kosovë. Muajin e ardhshëm Bashkimi Evropian shpreson që të organizojë takimin e parë ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Këtyre përpjekjeve javën që vjen do t'i paraprim vizitat e ndara të dy zyrtarëve të lartë në Bruksel. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.